Bizneset në vend duket se po shtyjnë përfshirje në procesin e fiskalizimit. Claude Diploça, drejtori i drejtorisë së proceseve të biznesit pranë drejtorisë së përgjithshme të tatimeve, deklaron se deri më tani janë bërë pjesë e procesit vetëm 1400 subjekte nga 7600 që janë në total në këtë fazë. Bizneset që operojnë në kryeqytet janë më të rregullta, duke përfshirë në fiskalizim rreth 10% të tyre, e ndjekur më pas nga Fieri dhe Durrësi. Numrit tatim paguzve të cilët kanë hyrë në këtë procesin e fiskalizimit nga 1 janari 2021-shit janë diku tek 1400 biznese dhe numri faturave të lëshuara në total, qoftë edhe për të fatura elektronike dhe para në dorë, janë 144.000 fatura të lëshuara, që normalisht ndahen për fatura të lëshuara nga entitetet publike dhe për subjektet private. Bizneset e kanë kundërshtuar fiskalizimin dhe kanë kërkuar shtyrje në kohë për shkak të kostove që krijohen. Sipas tyre vendosja e një softueri arrin deri në 500 euro, por sipas përfaqësuesit të tatimeve në treg operojnë 4 kompani të cilat ofrojnë konkurrencë. Procesi fiskalizimit faktikisht tatim pagusit i ngarkohet po themi si bar, vetëm një pajisje elektronike që mund të jetë tablet, laptop, sistem po themi telefon Android ose iOS, një linjë interneti të pandërprerë, certifikata elektronike e cilën e ka detyrim për lëshimin e faturës dhe një softueri fiskalizimi. Tani dëshirojmë të theksojmë në këtë pjesë që në fillim, duke qenë se ka pasur 4 operator të certifikuar ose të autorizuar nga Ministria e Financave për pajisjen fiskale ose kasa si quhen, me fiskalizimin ky treg është i hapur dhe normalisht do funksionojë në bazë të konkurrencës së tregut. Drejtoria e tatimeve ka paralajmëruar të gjitha subjektet që operojnë me shtetin se nuk do të paguhen nga thesari i shtetit nëse nuk lëshojnë fatura elektronike. Kjo është faza e parë e fiskalizimit. E dyta pritet të nisë në një korrik për transaksionet biznes me biznes dhe në 1 shtator do të përfshijë të gjitha transaksionet.